Ka qenë tip veç, veç kqyrke, kështu, qështu veç kqyrke njerëz, i kqyrke shumë, shumë i kqyrke, atë a konë shumë i dyshim për mu. Për mu edhe unë e kom largu. Kur e ke taku për herë të parë, kur e krijove dyshimin? Që, që në fillim aty, se Që në fillim- kishte lëvizje të habitshme. Ja, nuk ka, edhe lëvizje kishte të, të habitshme, edhe kisha informacionin që ata për shka janë ardhë aty. Ata ishin ardhë për dënim aty. Nuk ishin ardhë për burrat mirë. Të jo. Po, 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 shpëtimi Nazim Bllazës, pa e vra unë, shkurt shqip e tham, ka qenë drejtuni dhonës Sami Dërmakut Mangupi me pësidhe. Po mos ishte ai, se s'ishe marrë dhe me Nazim Bllazën. Publikisht po e tham. Në ora 12 kom pas me qu në pikën më lartë të kisha atje në Llapushnik, atje isha marrën me ta. Edhe me pas ditë që jem kësi, pa mshirë i kisha vra. Pa leje t'kërkujt. Pa, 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 pi kujna me marrë leje. Pi kuj. Po, po them, po. Po vini, pi kuj me marrë leje, unë. Pushkën n'krah në bos. Pushka ta pushkën. Kur i dyshim, kur i ban një i veni, dam, pse mos me vra? Pse? Pse me marrë në leje pi dikuj? Asnjëherë unë s'e kom vra kërkun, po kur leje s'kom marrë, po me pas dit, po edhe sot me pas dit, edhe sot me pas dit, që i ban dam, mi të, kur a dole atë para gazetarëve në kësha vra. 2009 2009. Në shesh të 2009 me pas dit, me pas dit, që i ban dam, atdheut, qështu, publikisht e kësha vra. S'kisha mojt burg më shumë. Kom mojt një burg pa më kurgjë. Me mundime, me sajime, me sajime të të bosha.